Moj vajza. Shumë që vajza takojnë gjatë kërcimit. Ju sikur si një pa, ka kohë, e kupton ti pa, Gjatë pjesës ku ti shpjegon temën, vajzat i merr malli për njëra tjetrën dhe gjejnë momentin e duhur. Qa keti? Qelos jam, qelos, po e vërtet, qelos. Ja, pra, Juli. Po, e vërtet është kjo. Pra, zotria ka bërë një performansë Tek unazat, po. Pra, duke u kapur në përpem, le të themi. Tek unazat, more pem, Dhe thot. specialisti i pemve dhe i unazave është Majmuni, i cili dha 0 pik. Pra, specialistat janë ata që ne na mungojnë këtu. Janë ata të vërtetë, domethënë të Prandaj drejtë. vlerësoj njerëzit si duam ne. Se ne s'marrim vesh. Ja, ku është një njeri amator, E drejt. ngre 10-ën kot se s'merr vesh, E drejt. Dhe e marrën qaf atë se vetën time jam rregull, e kam marrë lekun. Po atë e marrën qaf, sportistin e shkret, gjënaf. Monitorime. Po, filloj Meri, tash ta dëgjoj Merin se, Ta dëgjoj Merin. ka informacione të rëndësishme. O, Meri, këtu. Këtej, Meri. Është tek drita e kuqe, Meri? Këtu? Po lere mos e nga trot është lere. Këtu, o, Meri, shif këtu, të lutem. Shif se që nga dhe me mini fund sot. Sot është një ditë e vështirë në fakt, nga pikpamja astrologjike, sepse jam këtej. Duhet lëviz dhe kot? Jo, jenë rregull, po. Duket sikur jam shumë afër. Jo, okay, je shumë mirë, pa merak. Je profesioniste tashmë në televizion. Po se ka fajin Meri tani. Rodina, po thuaja pra ku të shoh tani. O, Meri, këtej po të. Ti e më larg, unë e shoh që jam afër. Si e do ti planin? Je mirë kështu apo do pak më larg? Mund ta largojmë pak planin, sepse jemi dhe me mini fund, sot dukemi kaq bukur gjynafta unë pas. Po rregullohet pra planin, rregullohet. Dukesh yll si gjithmonë, pa diskutim. Kjo mosha. Po ç'ke mo njeri se i ri je akoma. Më je i ri, po jam i shqetësuar për të ardhmen. Domethënë, jam i shqetësuar për momentin kur të plakem tamam. A e di që edhe ylli këtë problem ka? Kush yll? Rakipi. Ndoshta edhe kaq janë fuqitë e njeriu tëra. Sikur ti je 80 e ca, e kupton ti tani? Se mund të ikësh, më marrëzohesh. Ja do jem 80 e ca thuaj ti të mbajnë, unë i kam thënë në shtëpi. Po nuk jam mirë, më mbani kam thënë. Se s'dihet për që vjen edhe mban njeriu. Njerëzit e tjerë, familja këta. Po mire ka, ti dalin punës para. Se mund të ikësh, më marrëzohesh. Ja do jem 80 e ca thuaj ti të mbajnë, edhe të mbajnë. Mbap të kapin aty, të mbështetin, fortë të gjitha. Tani, po mboshta ka dhe hall doktori në këtë rast, ti se të pritet të konfirmohet në krye të Partisë Demokratike. Dhe kjo është një mënyrë për të mbajtur edhe vetët ndoshta. Se ndoshta është hall ky, dhe duhet ta bëj, e kupton? Kam 3 ditë që Gjani po më le me zëtë ngjiru. Çka? Jo, zoti doktor, se kemi ardhur për babajnë. Baba ishtë në rekë, s'ka asgjë. Tani, o Gjemi, si është ajo dilema e famshme, pula vezën apo veza pulën, ha? Ama Juli tani, po ende nuk kemi një përgjigje të saktë, nuk ka një mendim të saktë për këtë gjë. S'ke ti, e s'kan të tjerët, ama Peka e ka një. Ta dëgjojmë. Është çështje interpretative. Është çështje fakti o Berat. Është çështje perspektive. O Berat. Ti po mendon që është kështu. O Berat, kur Ramësi erdhi veza aty, megjithatë zakonisht nga rrima drejt s'ka problem. Kur erdhi aty veza, të është mësuar atë punë. Kur erdhi veza aty, është çështje interpretative. Është çështje fakti o Berat. Është çështje perspektive. O Berat. Ti po mendon që është kështu. O Berat, kur Ramësi erdhi veza aty, megjithatë zakonisht nga rrima drejt s'ka problem. Kur erdhi aty veza, Ekspert. Ekspert në daljen e vezës. Arrivederci! Iki shpejt e shpejt tani se qoftet i kam nxjerr janë shkrir, e ja se kemi prime sot. Çfarë do bëjmë me qofte do e shtym prime-in sot? Po vetëm qofte do ti s'do gjë tjetër. Dhe që unë e di çfarë do ndodh, unë e di gjithmonë çfarë do ndodh. Do me ditë Luiza, do ta dish ti? Juli, kujdes mikrofonin. Natën e mirë. Juli, kujdes qofte. Natën e mirë.